financiare. Qeveria ka ofruar një paku 50 euro, grevistët duan 100. Tasht mesi tash i kësaj. Tasht mënyra se si un jam mundu me gjithë zgjidhje për palët, jo pse kjo është detyrë ndërmjetësit, po është alternativa vetëm që mbet në dorë në momentin kur palët ishin strikte në qëndrimin e tyre, është pikrisht fakti se duhet me e gjetë një situatë moratoriumi, një të momentit kohor dhe krejt kërkesat mu zhvendos për një periudhë më tjetër, të fillu procesi mësimor dhe palëve të ju dhalë mundësi me reflektu, e nëllën tjetër të pas garancat të fuqishme se çështjet kontestuese kanë mu zgjidhë dhe kanë mu diskutu. Ajo që ka është vendosë në këtë shkresë është zotimi qeverisë që ka me shqyrtu edhe rritjen e pagës, por edhe rritjen e vlerës e pakos mbështetëse. Nëllën tjetër, ka qenë kërkesë dhe insistemi imi që me fut në këtë shkresë edhe pjesën ku qeveria ka me marë shumë sërëzisht dialogun social dhe ka me ofru mundësi sindikatës me pas qasje dhe me i dhanë edhe komentet e tyre edhe sa i përket ligjit për pagat. Zënqele, nëse nuk do të ketë rezultat, a ka hapsir të dërgimit të kësaj lëndë në gjukatë kushtetuese? Pra, mund të dërgohen palët në gjukatë kushtetuese, me qenë se po bëhet fjallë pra për shkeljen të një drejtë kushtetuese, si që është drejta për shkollim. A ka hapsir? Vetëmja qka unë mëj me bënë situatë që në rrasën nuk dilet nga kjo situatë është ajo që kam konstatu në komunikatën të cilën ja kam drejtu publikut për mes jush dhe medjumeve tjera, që vazhdimi greves për e cënan të drejten për arsim dhe edukim. Kjo është cënimi të drejta dhe lirive të fëmive të garantume me kushtetut dhe me aktën ndërkomtare dhe se përgjithsia direkte BNB autoritetet publiken, këtë rast mbi shtetin, sepse është detyrim dhe përgjithësia e shtetit me garantu se cilë qytetar të Republikës Kosovës arsimimin dhe edukimin, ashtu si që është para pa në kushtetut. Për te i kësaj, sa i përket pytje suaj se a mund të adresohëm gjykatës kushtetuese, vetë kushtetuta dhe ligji për gjykatën kushtetuese përcaktan se në cilat raste mund të adresohet një qështje e tilë, kjo nuk futet në këtë pjesë, pra nuk bën pjesë në aktet cilat mund të dërgohen në gjykatë kushtetuese. Duhet përgjithësi edhe institucionave në këtë rast edhe qeverisë edhe sindikatës me reflektu mbi thirrje që unë që sa ditë po i bëj, edhe qytetarë të Republikës Kosovës, me fillu procesi mësimore, pastaj krejt të temat jera mundën. Për ta përmbyllë këtë çështje, se duat diskutojmë pak edhe për ligjen për pagat, që tashmë është në diskutim publik për tre javë të ardhshme. Zoti Qelaj, a ka një pikë që i